يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Hamdi dhe të gjitha falënderimet I takojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, krijuesit të gjithësisë, salavatet dhe selamet e përzemërta qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, Allah I ka mbull këtë ditë agjërimi dhe çdo ibadet tjetër që e bojmë për Allah subhanahu wa ta'ala. Vazhdojmë me shenjat e Kiametit. Dy natë e fundit kemi folë për shenjat e vogla. Sonte inshallah një 3-4 do t'i përmendim kështu si shkurt, sepse jam mundu me zgjidh ato disa shenja të cilat janë të dukshme që shihen sot. Çdo kush për ne ato I pasë kanë ndodhur ato, apo kanë filluar çish më herët me ndodh, e pastaj vazhdojnë me shenjat e mëdha. Për shenjat e vogla është përhapja gënjeshtrave dhe mashtrimeve. Pra është problem sot të gjonjsh një njeri I cili është I sinqert. Vetëm se dikun ka me gënje, ka me rrejnë diçka, në një rast, sepse rrejna në Islam disa raste lejohet. Po na nuk fillojna me thonë rrejna lejohet disa raste. Jo, nërë duhet flasim për rrejnë se është ndaluar, ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kështu me radhë, pastaj mund me thonë disa raste lejohet rrejna. Ama jo sipas neve kur na merr menja se ban me rrejnë. Jo, me Islam ku lejohet me rrejnë. Disa raste. E për këtë prej shenjat të vogla të Kiametit është përhapja gënjeshtrave dhe mashtrimeve. Tjetra është mungesa e turpit dhe respektit për prindërit. Kjo me të madhe, sot shumicën e vendesh, shumicën e shtëpive, në vend se prindit më kon mbretët, e fëmia më kon shërbetor në shtëpi, është anasjelltas. Sot prindërit në shumicën e shtëpive janë shërbetor, e fëmijët janë ata mbretërit në shtëpi. Allah xhaleshanu në shumë ajete në Kur'an pas besimit në Allah në porosit respektin ndaj prindve. Dhe në Kur'an thot Allah xhaleshanu fjalën më të lehtë që mund ta thojë njeriu, Allah na ka ndaluar me thon prindërve. Fjalën uf. Thot wala taqul lahumā uffin. Atyre mos I thuaj as fjalën uf. Sa lehtë dishkronja uf. Mi thonë ndër uf be babë sudurove, uf be nana po kështu me radhë. E këtë na I ka ndalu Allah subhanahu wa ta'ala. Shumicën e vendeve ka hup respektin ndaj prindërve. Dikush I mendon se respekti është një herë në vit nanës, për shembull kur dita e grave që thojnë, m'ja bleni lule dhe I dola hakësh në nanës. Apo një herë në vit m'ja bleni një dhuratë e më thonë I dola hakësh. Nanës s'u del hakësh asnjëherë kur. Me bon çka me bon. Abdullah ibn Umayr radhiyallahu anhu një herë të bën haxhin, edhe vjen një njeri thot: O imam, apo Abdullah, thot, unë jam të e bon tavafin në Kabe, thot e nënë për majnë shpin. Se kjo nuk mund me jetë, është e vjetër, e tavaf për majnë të e majnë nënën shpin. Thot e I kam dalë hakësh, thot as një dhimbje prej dhimbje të shtatzanijës. Një dhimbje prej dhimbje të shtatzanijës. Veç një për tja lasë I ki dalë hakësh. Në më thonë së një delë kur hakësh. Po në jam rrit, I kam bon 20 vjet, 30 vjet, I kuptoj se inet. Të I kupton, pa jo tash kupton edhe ma shumë, se dhe ajo rrit. Edhe tash ka provoj ma shumë jetën e vetë. Është për të habitër, si disa fëmi, prindër ju thonë, rrejve që ti se nuk din. Nuk din ajo cila të mësoj me hangër, ajo cila të mësoj me pi, ajo cila të mësoj mu pastru, ajo cila të mësoj mu vesh, ajo cila të mësoj A, B, C, ajo cila të mësoj shumë të sejnët, ajo cila të mësoj se çka është nxehtë, çka është ftoft, ajo cila dimnit e verës në çdo moment e lulër e pa lulër e ka prish gjumin natën që ti ndron ato pamperc, ato pelena përpara se I thoshin e me të pastru ti, që ajo tash nuk po dia. E shumica e rinia sot pse e kanë këtë mos respektin ndaj prindve, sepse janë larg mësimeve islame. Njeriu sa më shumë të jetë larg mësimeve islame, sa më shumë të jetë larg islamit, praktikës së islamit, arrin në këtë çështje mos respekti prindërve të vjetrit e kështu me radhë. Pejgamberi alayhis salam thotë nuk është për neve I cili nuk e respekton të vjetrin dhe nuk e mëshiron të voglin. Pra ndion respekt ndaj të vjetrit, mëshirë ndaj të voglit.
Pra fëmijët do t'i trajtojnë prindërit me përbuzje, do të sillen me prindërit e tyre sikur që sillet zotëriu me robërit e vet. Prej shenjat vogla të Kiametit janë shtimi i tërmjeteve dhe fatkeqësive natyrore që i thonë, fatkeqësi natyrore. S'ka lidhje me natyrën, po është ajo këta me Allah xhaleshanu, me urdhën e Allah ndodhin këto, e tërmjetet e shumta ndodhin, të shpeshta edhe të fuqishme. Jo se s'ka ndodhur përpara tërmjete, por prej shenjat vogla të Kiametit është kur shpesh ndodhin tërmjetet e fuqishme të mëdha që zgatin shumë. E sot na për ditë apo probleme që në Facebookun na lajmët tërmet filan veni. Dikon në mëngjesën mbrëmje tërmet. Ndoshta pak bëhet, ama tërmeti. E thot pejgamberi alayhis salam prej shenjat të Kiametit është kur shtrohen tërmjetet. Po ashtu prej shenjat të Kiametit është shfaqja e sëmundjeve që nuk kanë ekzistuar më parë. Sot lloj-lloj sëmundje ndëgjojmë, që përpara emri s'ka kanë ditë, as kanë dëgjuar për asë sëmundja, e sot shfaqen. Pse? Pejgamberi alayhis salam na ka paralajmëruar se në fundin e kohës do të ketë prova dhe fatkeqësi të shumta, përfshirë edhe sëmundjet e panjohura, që do të godasin njerëzit. Kjo është një thirrje nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, paralajmërim që për reflektim dhe kthim tek Allahu me pendim dhe vepra të mira. Pra kur ti shohim na këto sëmundje që janë shfaq, këto fatkeqësi prova që po ndodhin, kjo na vjen sikur më shumë me çikish ngrihe o ju njerëz. Kthellonu pak dhe kthoni pendoni tek Allah subhanahu wa taala. Dhe këto të gjitha sëmundje, këto shfaqja e provave janë si pasojë e mëkateve të njerëzve. Për shembull një hadith pejgamberi alayhis salam ku thot për mosdhënien e zakatit. Thot kur do të vinë një kohë, thot njerëzit nuk do ta japin zakatin, më të madh se japin zakatin. Thot sikur mos të jenë kafshët dhe shpenzët dhe insektet, Allah nuk do të kishte lëshuar shinë atë popull. Thot kur njerëzit nuk e japin zakatin, sikur mos të jenë kafshët, Allah nuk do të lëshon shi. Domethënë hatri i kafshëve Allah lëshon shi, e për insektet e për shpenzët e kështu me radhë. Sesa për njerëzit që nuk e japin zakatin, ata nuk meritojnë as shi, as një pikë shiu nga Allah subhanahu wa taala. Po ashtu prej shenjat të Kiametit është ngjashmëria e burrave me gratë dhe gratë me burra. Thot pejgamberi alayhis salam ka prej shenjat të Kiametit është kur burrat bëhen si gratë dhe gratë bëhen si burra. Në veshje, në sjellje, në neje, në të folurit e kështu me radhë. Edhe sot në Adina se kanë dalë këto grupe me ato mengjira, flamujt mengjira, ato dalin bojnë protesta dhe e fitojnë drejtët e tynve, kujt diçka dalin na për rrugë festojnë marshi e tynve, kujt diçka, pse i kërkojnë të drejtat e tyre. Për me pas një status të vetin, para fëmijë, para gra, para pleqë, para musliman, para kretëve, dalin me krenari, edhe i thonë parada e krenarijës. Po nëse ka meq ajo krenari, atëre çka ka mbet tjetër që nuk kanë krenari. E pejgamberi alayhis salam thot për shenjat të Kiametit kur gratë bën si burrë dhe burrët bën si gratë. Për shembull, nëse një veshje di se kjo veshje është e grave, një këmish, apo pantolla, apo një fustan, apo kundra, apo çerapa, veshja është specifike, është për gratë. Burrët nuk kanë drejtë në Islam ta veshin atë. Qoftë edhe gruas tonë, nënës tonë, nuk ka drejtë, as është për gratë. Apo një veshje e cila është specifike për burrët, gratë nuk kanë drejtë ta veshin në Islam. Pse se atë po përngjason burrët dhe gratë, e kjo është edhe ndaluar pranë prej shenjave të Kiametit. E pejgamberi alayhis salam i ka mallku burrat që imitojnë gratë dhe gratë që imitojnë burrat. Sepse kjo punë është e qortuar me Islam. Ndryshimet klimatike, ndryshimi i erës në verë dhe dimër, prej shenjave të Kiametit është ku ndryshojnë kohët. Dimrit ndonjëherë na duket si vera më kon. Edhe na vetë përjetojnë, vallahi sot vera, është mbi disi dimrit bana ki po. Verës ndonjëherë duket si dimër më kon. E prej shenjave të Kiametit është thot pejgamberi alayhis salam ku ndryshojnë kohërat. Pra vera bën si dimën, dimri bën si vera kështu me radhë. Dhe prej shenjave të Kiametit voglës është kthimi i tokës së Arabisë në kullota dhe lumenj. Mekka për shembull, Medinja, Sahara që ka shkretin, thot pejgamberi alayhis salam nuk do të vijë Kiameti derisa toka e Arabisë të kthehet përsëri në kullota dhe lumenj. E na sot aty përjetu peshuj në Mekë lumenj. Peshufmi shivi i madh, peshufmi gjelbërimi. Kjo nuk është diçka e keqe, ha? Amo prej shenjat Kiametit, se pejgamberi alayhis salam ka thonë, para se mu bë Kiameti, vende arabe, domethënë Mekë, Medinë dhe rrethinat e tyre kanë mu bë lumenj dhe me gjelbërim dhe kullota. E thotë kjo janë prej shenjat e Kiametit. Dhe ta shenja fundit
Dietarët llogaritin kështon këtë shenjën e fundit prej të voglave, po thonë edhe është fillimi të mëdhojave. Është shfaqja e Mehdit alayhis salam. Mehdi kush ë? Mehdi është një njeri prej ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Është pasardhës i pejgamberit alayhis salam, prej bijve të Fatimës. Vajza e pejgamberit alayhis salam Fatimja, e prej pasardhës të Fatimës, bijve të Fatimës, tash api Hasan, api Husein, disa thonë shkavim mas Hasanit, pasardhës e Hasanit, disa thonë Huseinit, po kështu në pasardhës e Fatimës, bijës së pejgamberit alayhis salam. E ka me dalë një njeri i cili ka me mush trukën me drejtësi. Emri ka pejgamberi alayhis salam thot, emri i tij është sikur emri jam. Emri i babait të tij është sikur emri i babait jam. Domethënë ky njeri ka me pasinin Muhammed i biri Abdullahit. Ama është i njohur si el-Mahdi. E në Islam njohur si dhuhurul Mahdi, shfaqja e Mahdit. Pra një njeri nga familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të shfaqet për të rivendosur drejtësinë dhe për të bashkuar muslimanët. Po kur delajt toka ka mush me drejtësi, kur delajt musliman kanë mu bashku. Mu bon sigur atë që jemi konë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithë muslimanët bashkë me një udhëheqës dhe kanë me praktiku islamin dhe mbushët toka me drejtësi. Dhe të gjithë dietarët e hadithit që transmetojnë hadithin janë dakord. Unanimisht janë dakord se hadithet të cilët flasin për Mehdin, për daljen e Mehdit alayhis salam, janë të sakta dhe të vërteta, bile disa thonë kanë arritë gradën e mutawatir. Çka do të thonë mutawatir? Do të thonë hadithe që kanë arritë në mënyrë më të besueshme. Do të thonë një grup e ka transmetuar në një grup i besueshëm e ka transmetuar grupin tjetër e besueshëm, e kështu me radhë deri të na ka arritë mënyrë më të besueshme. E këto i thonë hadithën mutawatir. Për këtë hadith ka shumë pak janë hadith mutawatir. Do të thonë grupi besueshëm e transmeton në një grup të besueshëm. Çka do të thonë ky grup i besueshëm? Do të thonë këta njerëz nuk ka pas shans mu dakordu në rrein, në gënjeshtër. Më thonë, "Hajde, bojna çket shpifje." Do të thosh e pamundur këta njerëz të ishin tubu me një vend, edhe të kishin rënë dakord me shpik një gënjeshtër. E thonë dietarët, hadith mutawatir është një grup i besueshëm që ja ka transmetuar një grupi të besueshëm, ke një grup të besueshëm dhe ka rrit deri te na. E hadithet që flasin për shfaqjen e Mehdit alayhis salam, thonë dietarët, disa dietarë thonë e kanë arrit gradën e mutawatir. Pejgamberi alayhis salam thotë që yakunu fi akhir ummati khalifatun yahthi al-mal haythu la ya'udduhu adadan. Thotë prej në kohën e fundit të këtij ummetit, thotë kohën e fundit, thotë ka më konë një zavend si imi, pra një khalife, thotë i cili ka me shpërnda pasuri hiç pa llogarit, hiç pa numëru. Aq shumë se ka me dhënë, do të thonë për hapët bereqeti, për hapët drejtësia, bashkuar muslimanët. Njerëzit kanë me ndihmu islamin, kanë me punu për islamin, e aja është Mehdi alayhis salam. Po ashtu thotë yakunu fi akhir zaman khalifatun yuqsimu al-mal wa la ya'udduhu. Do të thonë ka me qenë një khalife mas me i cili ka me nda pasuri dhe nuk ka me numëru, pra flasin këta hadithe lidhe me shfaqjen e Mehdit alayhis salam. Pastaj pejgamberi alayhis salam ju thotë një ditë sahabët të tij, thotë: "Kayfa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum?" Thotë si do që gjendja juve, thotë si do të ndiheni atë kur të zbret Isa alayhis salam, për të cilin kena me fol inshallah, është prej shenjave të mëdha kiametit. Thotë si keni mundi ju kur të zbret Isa i biri Meryemës, kurse imami ka me qenë prej juve. Se kur zbret Isa alayhis salam ka më koha namazit sabahit. Thirrë zoni sabahit, muslimanët e falin sunnetin në xhami, edhe është aty në xhami ki Mehdi alayhis salam. Pse i thonë alayhis salam, se shpesh njerëzit na kritikojnë pse mi thon alayhis salam. Se ai me lind halas ka lind. Me thonë se ka vdek, suni thonë radiallahu anhu apo rahimahullah, Allahu e mëshiroj, ai ka me ardh, do të thonë ka me lind. Si këtë njerëzit që lindin, ka mu rrit, ka mu eduku në edukatën islame, me frymën islame, ka me mësu, me praktiku islamin, e pastaj tash i përmin hadithën se si ka mu shfaq para njerëzve. E kur zbret Isa alayhis salam kohën e namazit të sabahit, kur muezini e ban ikametin për mu fal farzin e sabahit, dëgjohet në zonën e xhamit thonë po zbret Isa i biri Meryemës. E ka më zbrit Isa alayhis salam ndërmjet dy melekëve, krahët e tij në krahët e dy melekëve, edhe zbret prej qiellës ditë. E thonë disa njerëz po zbret i biri Meryemës, Isa alayhis salam, edhe Mehdi ta shprit, nuk e fillon namazin. Kur vjen Isa alayhis salam në xhami, Mehdi thotë urdhërotin ai fal namazin. Atë banu imam, se pejgamber. Normal Mehdi nuk ka sigur Isa alayhis salam, Isa pejgamber, Mehdi është njeri e vlija, i dashur i Allahut, i drejtë, i sinqert, i devotshëm. Isa alayhis salam çka i thot?
thot po për ti u boj kamete, ti falu. Ti falu imam jonin. E ka treguar vlera e një ndjekësit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çfarë vlere ka, edhe e dita të tregon vlerën e Mehdit, se nuk ka një njeri i thjesht. E thot pejgamberi alaihi salam, i thot sahabëve, si keni mundi ju, aty nëse e takoni atë kohën, thot si keni mundi kur zbret Isa alaihi salam në tokë, a imami ka me qenë prej mesit juaj. Pra prej ummejt të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të tregon vlera e Mehdit. Pra kanë ardhur hadithet pra të besueshme që apo lajm të besueshme se Mehdi ka me qenë prej këtij ummetit, kurse Isa alayhis salam ka mu fal mas Mehdit alayhis salam. E çka ka me bon Mehdi alayhis salam, yamla al-ardha qistan, thot pejgamberi alayhis salam, ka me mush tokën me drejtësi. Kama muliyat juran wa dhulman yamliku 7 sinin. Thot ashtu siç mushet a mush toka me padrejtësi, kur të vjen Mehdi alayhis salam ka me mush tokën me drejtësi. E një prej shenjave më të kryesore për shfaqjen e Mehdit, se ka me dal Mehdi, ka mu shfaq para njerëzve, është kur toka mushet me padrejtësi. Zullumi i madh, ta na on zullumi. A lufta, për shembull që tash Palestinë çka të bën, çka të bën në Yemen, çka bën në Irak, çka bën në Libi, çka bën në Egjipt, në vende të tjera në Liban, e në vende të tjera të botës islame, gjakderdhja e madhe, zullumi i madh. Po pastaj ku dalën për këto vende të tjera këtone, ani pse s'ka lufta, po bëhet zullum tjetër, padrejtësia mes vete, padrejtësia ndaj koshijës, padrejtësia ndaj të vjetrit, ndaj trit, e kështu me radhë. Ku të mushet toka me padrejtësi, shumë zullum i madh, atëherë është shenja më e madhe për ardhmën apo për daljen e Mehdit alayhis salam. Shfaqja e tij. Nuk po thojna sikur shije se Mehdi ka lind moti, jam shej dikon të na ka me dal, jo. Na thojna Mehdi ku të vijë koha ka me lind, si gjithë njerëzit, ka mu rrit, ka mu eduku në edukat islame, në frymën islame, e mëson islamin, praktikon islamin, arrin gradat e larta të evlijave, boti dashur i Allahut, edhe pastaj shfaq, domethënë del dhe i thot njerëzve, unë jam halife, ai halifja, për të cilin ka paralelu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E disa kanë me besu, disa nuk kanë me besu, prej muslimanëve. I thonë jo ti nuk je Mehdi. Sigur tash që kena ndëgjuar plot raste na për Arabinë Saudite, na për Irak, na për Emiratet, na për dovin janë shfaq dhe njerëz thonë unë jam Mehdi. E bashkë me një video njëri thotë je Mehdi po. Hajde lezë el-Fatihan kur hiç. Lidhe me el-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Se ç'është Mehdi udhëheci musliman mos u ditë el-Fatihan. Do të thotë kanë më shfaq disa Mehdi të rreshëm. Ama emri i tij është Abdullah, Muhammed, djali i Abdullah, dhe është pasardhës i pejgamberit alayhis salam. Unë tash kote kam me dal më shfaq, thonë unë jam ai Mehdi. Po ai tashimi për javë pikakia, se kur kos po del te pejgamberi alayhis salam, si i familjes së tij. Rrejnë e parë ç'ka është. Se si jetë i Mehdi. E Mehdi ka një Muhammed i biri Abdullahit, prej pasardhëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij është, edhe ka me mush tokën me drejtësi. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam, la taqumu sa'atu hatta tamla al-ardu dhulman wa juran wa udwanan, thumma yakhruju min ahli bayti man yamla'uha qistan wa 'adlan kama muliyat dhulman wa udwanan. Thot nuk ka më bon kiameti përderisa toka nuk mushet me padrejtësi, me zullum, me vrasje, me gjakderdhje, gjitha këto të këqijat, thot atëherë Allah xhalla shanuhu apo ka me dal një prej familjes time, i cili ka mush tokën me drejtësi, edhe me të mira, me praktikim të islamit, thot ashtu nëse që mosh me padrejtësi, e kjo është Mehdi alayhis salam. A për emrin e tij, thot pejgamberi alayhis salam, la taqumu sa'atu hatta yamlika an-nas rajulun min ahli bayti. Thot nuk ka më bon kiamet derisa muslimanët, njerëzit i udhëheqin një nga familja ime. Thot yuwati ismuhu ismi, thot emri i tij ka më qenë se emri im, wa ism abihi ism abi. Thot emri babait tij ka më qenë se emri babait tim, pra Muhammed i biri Abdullah. Fa yamla'uha qistan wa 'adlan, dhe ka më mush tokën me drejtësi dhe me të mira. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam, el Mehdi minna, Mehdi është prej neve, ahli el-bejt, pra familjes time, yuslihu Allahu fi lejla, Allahu ka me përmisu, ka me pregadita njëri për mbrenda natës. E thojnë një prej dietarëve Hanefi, thot Mulla Aliu, thot ej yuslihu amrahu wa yarfa qadrahu, ka me përmisu gjendjen e tij, Mehdit, pra për me ngritë në gradat e larta, fi lejlatin wahidin, mbrenda një natës, au fi sa'a wahidin min al-layl, apo pse në një pjesë të natës. Haythu yattafiq ala khilafati ahli al-hil wal 'aqd fiha. Thot derisa të gjithë musliman
kanë mundu me radhë dakord për khilafetin e tij. Këtë kanë radhë dakord, më thonë kjo është udhëheci jon. Pastaj pejgamberi alayhis salam thotë për Mehdin alayhis salam, yakhruju al-Mahdi wa ala ra'sihi ghamama fayati munadi yunadi. E tash kur nuk e besojnë disa njerëz, më thonë ti gënjeshtar, si ai Mehdi, për të cilin na ka lënë pejgamberi alayhis salam, thonë mbi Mehdin vjen një rej. Edhe prej asaj rejs del një zon. Thot, hadha al-Mahdi khalifatullah fattabi'u. Kjo është Mehdi, khalifja Allah, do të thonë Allah që e ka thënë khalife, thon ndjekni kët. Do të thonë një zon me lajka, vijnë me lajkat në qiell dhe thonë, o je njerëz, kjo është khalifja për të cilin ka paralajmëruar Muhamedi alayhis salam, pra ndjekni rrugën e tij. Pastaj si ka mu duk Mehdi alayhis salam, ai ka me lind në Medinë. Lindja e tij është në Medinë. Nga familja e pejgamberit alayhis salam ka me qenë si zeshkan. Pastaj yakhruj min Medinë ila Mekke. Prej Medinës pastaj ka mu thtu për në Mekke. Yamadduhu Allahu bi 3000 min al-malaika. Allah xhaleshan ka më ndihmu Mehdin me 3000 melajke. Mbas haditheve dhe lajme që na vijnë nga sahabët e pejgamberit alayhis salam. Yab'athu wa huma bayna 30 ila 40. Mosha e tij ka me qenë kur shfaqet Mehdi mes 30 moshë 30 vjeçare dhe 40 ka me qenë. Disa transmetimi thot 40 vjet, yubai lahu bayna ar-rukni wal maqam. Dhe njerëzit kanë më dhënë besatimin te Qabja. Te afër Qabës, ka iddatin ahli Badr 313 rajulan. 313 persona kanë më dhënë besën Mehdi se kanë mendje. Thot sikur në luftën e Bedrit që ishin 313 ushtar. Hum awwalu man yubayuhu. Këto janë të parë që kanë me bën besatimin me Mehdin alayhis salam. Këto 313. Fayaghzuhum jayshun min ahli Sham. Pastaj ka me dalë një ushtri nga Shami, nga Damaski për ta luftuar Mehdin alayhis salam. Idha kanu bil Bayda khasafa bihim. E kur të arrijnë një qytet i cili quhet Bayda, thot Allahu xhalla shanu, kësaj ushtri ka mi hap tokën dhe ka mi përbit tokat të gjithë. Thumma yakhruj mutawajjihan ila Sham, pastaj prej Mekës drejtohet për në Sham Mehdi alayhis salam, wa fi ayam al-Mahdi tahsul majaa, në kohën e Mehdit ka më ndodh uri e madhe. Wal mu'min al-kamil fi dhalika al-waqt yashba' bit-tasbih wa at-taqdis. Besimtar të sinqert atë ditë ushqimi i tij ka me qenë tasbih, duke thënë subhanallah, duke madhruar Allah subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi alayhis salam për këtë rastin e Mehdi se ka më ndodh uri e madhe, thot me një hadith, thot wa inna qabla khuruj ad-dajjal 3 sanawat shidad yusibu an-nas fiha al-ju' shadid. Thot 3 vjet para se me ardë Dajjalli, se prej shenja të mëdha, shenja e parë, prej shenja të mëdha që ka është Dajjalli. Shpesh ne ndëgjojmë këtë Dajjalli, edhe për këtë do më fol inshallah nëse pranë, se sonte s'kemi kohë. E thot 3 vjet para se me dal Dajjalli, Allah xhaleshanuhu ka me qu thatësi në tokë. Në më thonë ka mi kap njerëzimin uria e madhe. Ya'muru Allah sama fi sanati al-ula an tahbis thuluth matarja. Allah xhaleshanu urdhëron qiellin vitin e parë. E urdhëron qiellin 1/3 të shiut me ndal. Edhe tokës i thotë 1/3 të bereqetit me ndal. Pastaj vitin e ditë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ya'muru sama fi thaniyati fatahbis thuluthay matariha. Allah urdhëron qiellin ditë të tretës e shiut me ndal. Edhe urdhëron tokën ditë të tretës e bereqetit mos me bën. Në vitin e tretë Allah xhaleshanuhu e urdhëron qiellin që mos me lshu as pak shi, edhe urdhëron tokën mos me bën as pak bereqet. Dhe këto është ajo uria e madhe për besimtarët, e ushqimi i tyre ka me qenë tasbih, duke thënë subhanallah, duke thënë alhamdulillah, duke thënë Allahu akbar, pra duke e madhëruar Allah subhanahu wa ta'ala. Pra nuk ka me gjelbërim në tokë, as bereqet, as kur gjë. Në vitin e tretë, se vitin e tretë në model Dajjalli. E ku dalet Dajjalli, inshallah, nëse pra ma vazhdojnë flasin për Dajjallin, për zbritjen e Isa alayhis salam, si ka me mbi Dajjallin, e kësha me ra. Në më thonë, kohën e Mehdit alayhis salam del Dajjalli. Në kohën e Dajjallit zbret Isa alayhis salam. E këto të tre do të thotë takon në një kohë, edhe pastaj Isa alayhis salam ka me mbi Dajjallin. Pra kjo ishin këto shenjat e vogla të kiametit, e fundit pra Mehdi dhe e para për të mëdhojave, do të thonë cila i ndan të voglat dhe të mëdhojat, ishte Mehdi alayhis salam. Ndoshta diku ju dukon si ëndra, si filma, pa është një realitet, është një vërtetë se kemi thonë, thojmë sa herë, fjalët e pejgamberit alayhis salam i besojmë ashtu siç kanë ardhur.
Nëse ka thonë pejgamberi alayhis salam se ka marrë një njeri i cili ka një Mehdi dhe ka mush tokën me drejtësi, ne e besojna. Nëse ka thonë pejgamberi alayhis salam se ka marrë një njeri Dejjal al-Awar, qor, nisia ka qor, ne besojna. Aja është këto që tash. Me lajt e kanë lidhë diku me një vend, aja gjallë këto. E ku ka arë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka shpallë si pejgamber, ka thonë Dejjalli merr koha me dalë. Mu liru prej kësaj zinxhirave. Pra 1400 vjet ka thonë merr koha me dalë. E ku dalë ai çka ka me bë? Nëse pra më dëgjojna çka ban Dejjalli, çka ka bë Isa alayhis salam, pas asaj lindja didhin nga perëndimi, dalja një kafshë prej toke, zjarret që kanë lindja që kanë mundis disa zjarra të mëdhoj, timi i madh, e këto janë 10 shenja të mëdha të Kiametit. Të voglat ishin me 10, apo? Atë mëdhojët me 10 janë me hadith. 10 shenja të mëdha të Kiametit. E mas të 10 mëdhojave bot në Kiametit. S'ka më jetë në kanë to. Dhe më thotë Dejjalli, Isa, Ya'juj dhe Ma'juj, lindja didh nga perëndimi, dalja ka është prej tokës, kanë menduar 3 vende botës, hapja e tokës dhe me përbinj me njerëz me çka ka, gjitha këto janë shenja të mëdha të Kiametit, kanë menduar, e mas të 10-tave ata kris Kiametit. Dhe më thonë mbaron jeta në këto. E pse përmendin e këto? Përmend që të morrim mësim, që të përgatitemi, se janë ditë vështira, nuk janë ditë normale si këto ditë tona, janë ditë vështira. Inshallah Allahu xhelle shanu na bën të qëndroshëm në dinin e tij. Inshallah Allahu xhelle shanu na i forcon imanin dhe bindjen se me të vërtet janë sprova të mëdha. Për Dejjalli thot pejgamberi alayhis salam, prej krijimit të kësaj bote deri në ditën e Kiametit, sprova më e madhe për njerëzimin ka me qenë Dejjalli. Ne na do korona, ku shka bu me koronën? Ku çan shka korona? Kam kanë pas me vdek, ashtu të njerëz. Jo lufta e parë botërore, kaloj edhe ajo tash si më të jetu. Jo dita botërore, edhe e kaloj që jemi të jetu. Jo ajo luftë, sprova këto janë kalimtare të vogla, të përkohshme. A për Dejjallin thot pejgamberi alayhis salam, prej krijimit të Ademit, prej krijimit të dunjos dhe deri në ditën e gjykimit, sprova më e madhe për njerëzimin ka me qenë Dejjalli. Edhe çdo pejgamber e ka paralajmëruar ummetin e tij, keni kujdes për Dejjallin, nëse e takoni Dejjallin. Inshallah për Dejjallin për tjerat folën nëse proma, lutem Allahun Teala të na pranon lutjet tona, namazet tona, agjërimin ton dhe çdo vepër të mirë që e bëjmë për Allah subhanahu wa taala. Lutem Allahun Teala na mëshiron mbi tokë, ndër tokë dhe në ditën e gjykimit. Lutem Allahun Teala që në këto ditët e fundit të Ramazan, ditët e shpëtimit nga zjarri i xhenemit, inshallah Allahu xhalla shanuhu na fal dhe na shpëton nga zjarri i xhenemit. Këto ditë e fundit Allahu xhalla shanuhu me të madh, domethënë me shumicë i fal muslimanët të ditët e fundit. Inshallah Allahu xhalla shanuhu na ka bën për atinve, jemi në listën e atinve që i ka falë Allah dhe që i ka mëshiruar në këto ditë të Ramazanit, pasi që jemi mundu, ndoshta shumë se jemi mundu, po as se jemi mundu me mundësitë tona. Inshallah Allah na ka pranuar edhe na i fal gabimet tona, se çdo i bira dim tash gabimtar, por më i miri gabimtar është ai i cili pendohet dhe kthehet në rrugën e Allahut, dhe në fund të lutem Allahun kur të dalim prej kësaj bote, të dalim duke thënë fjalën e shpëtimit, fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.